Për festën e Kurban Bajramit do të flasim sot në hapësirën e intervistës për këtë ngjarje të rëndësishme të kalendarit islam. Ju uroj mirëseardhjen zotit Lauren Luli, myftiu i Tiranës. Kënaqësi. Mirësevgjëra. Në radhë parë urime, gëzuar festën e Kurban Bajramit dhe duat ju pyes sepse kjo ka qenë një situatë e vështirë, kemi reflektuar edhe gjatë kronikave në edicionin ton, për shkak të pandemisë besimtarët kanë pasur pothuajse të pamundur që ta frekuentojnë xhamin dhe të kryejnë aty ritin e faljes së namazit për shkak të kushteve dhe respektimit të distancës sociale. Sa e vështirë ka qenë organizimi i faljes së namazit në këtë ditë feste? Faktikisht, ashtu si në të gjitha segmentet e tjera të jetës sonë të përditshme, të angazhimeve tona, siç na ka diktuar apo na ka imponuar që të kthehemi tashmë në një formë tjetër jetese, edhe në mbarvajtjen fetare, po ashtu edhe në jetën fetare të besimtarëve musliman, situata ka bërë që të na diktojë një situatë, të na diktojë një formë tjetër të organizimeve. Që me Bajramin e Ramazanit, ne faktikisht patëm një organizim, një situatë të ndryshme, që besimtarët nuk ishin përballur ndonjëherë në jetën e tyre post-komunizmit. Mbylleshin xhamit, mbylleshe frekuentimi i xhamiave, më pas patëm një kremtim bajrami shumë ndryshe nga të tjerat, ku nuk shihej më ai kremtimi apo organizimi në sheshet kryesore të qyteteve, por në për xhamia brenda një protokolli strikt dhe me një numër tepër të kufizuar frekuentuesish në për xhamia. Po ashtu edhe ky bajram na gjeti në një situatë ndoshta të vështirë pajisa i pari, sepse situata e COVID-19 në vendin tonë sot, unë e lutë Zotin që të vazhdojnë në këtë mënyrë, kemi disa lajme të mira që numri i infektuarve tashmë është pak më i ulur dhe atyre të cilët kanë ndruar jetë është numër më minimal dhe uroj që të vazhdojnë në këtë mënyrë, por edhe organizimi i bajramit të sotëm ishte tepër i vështirë për sa i përket të pjesës së organizative. Dhe e kuptoni njerëzit që ishte pamundur që duhet të shmangin këto lloj ambiente, këto lloj grumbullime, të paktën sipas shifrave të fundit është e detyrueshme që të respektohen masat për parandalimin e përhapjes së Covidit. Faktisht komuniteti musliman i Shqipërisë në lidhje me organizimin e Kurban Bajramit ka gati pothuaj më tepër se 2 javë që i qonë qarkore të ndryshme, orientime të ndryshme, publikime të ndryshme, komunikime të ndryshme në mënyrë të drejtë për drejtë me besimtarët, me të gjithë drejtuesit në përqytete, duke bërë të ditur që të kenë tepër kujdes në pjesën e parandalimit të COVID-19. Për këtë arsye, besimtarët ishin të vetëdijshëm. Pa çka se kudo në çdo segment të jetës sonë, në çdo institucion të vendit tonë, ka neglizhenca personale sa të duash. Edhe kjo është për të ardhur keq, ashtu siç ka edhe në institucionet e tjera, edhe tek besimtarët musliman. Sot në raste sporadike kemi parë që të shkeleshin, por se nga në institucional ne kemi marrë, i morëm të gjitha masat që të kishte një marrëvajtje perfekte, që nga një anë të festojë kjo ditë tepër e rëndësishme për besimtarët musliman, por nga ana tjetër të mos neglizhoheshin edhe masat që duheshin marrë. Dhe besimtarët për këtë ishin të vetëdijshëm dhe të qartë, dhe ishin të mirë informuar në pjesën se çfarë masash duhet. U menduan në ndonjë moment që ndoshta të mos lejohej falja në xhami, sepse nëse i referohemi situatës në Kosovë, aty sot xhamit kanë qenë të boshatisura nga besimtarët për shkak të një rregulli të vendosur nga qeveria. U mendua kjo për Shqipërinë apo nuk jemi në të njëjtat situata? Unë e përmenda edhe më parë, komuniteti musliman i Shqipërisë ka qenë vazhdimisht në komunikim të drejtë për drejtë me institucionet përkatëse që janë përgjegjëse në mënyrë të drejtë për drejtë që japin edhe verdiktin për këtë situatë. Dhe në momentin që ne do të kishim një situatë të rënduar ku do të shihej e udhës që të kishte një pengesë të tillë, patjetër pse jo do të merrim edhe masat. Ashtu siç faktikisht ne morëm masat për pezullimin e aktivitetit në përxhamia për rreth 6 javë aq më tepër brenda muajit Ramazanit, ku është ndoshta periudha më e rëndësishme për besimtarët. Edhe patjetër nëse ne do të kishim një situatë të rënduar siç është për shembull në Kosovë apo Mali si gjithashtu. Është një vendim që realisht institucionet përkatëse atje e kanë parë të udhës, e kanë parë të përshtatshme që në radhë të parë, meqense edhe besimi vendos në plan të parë kujdesin për jetën, shejtërinë e jetës,
Se jo, vendimet të tjela janë te për të natyrshme, gjë që edhe komuniteti fetar atje ka bërë, dhe sot ata nuk kanë falur Bajramin. Çfarë simbolizon Kurban Bajrami? Sa e rëndësishme është kjo fest për besimtarët musliman? Kurban Bajrami është një nga dy festat kryesore të islamit. Ashtu si që është Ramazani, që është Bajrami Ramazani, që është përmbledhje ose përmbyllja me sukses një muaj me agjërim, një sakrifice, po është edhe Kurban Bajrami është faktikisht momenti ku mblidhen, bashkohen së bashku një sër elementesh, instrumentesh të rëndësishëm fetar të jetës së besimtarit. Këtu në mënyrë të drejtë për drejtë Kurban Bajrami është festa e sakrificës e solidaritetit, sepse në këtë ditë të gjithë ata besimtarë që kanë të mundur nga anë financiare, therin kurbanet dhe vetëm një të tretën e këti kurbani e konsumojnë me familjen e tyre. Pjesën tjetër duhet ta shmëndajnë tek njerëzit në nevojë. Pra, nga një anë kemi një simbol të sakrificës, sepse kurbani është shenjë falenderimi për të gjitha mirësitë që i jepen besimtarve, por nga ana tjetër është edhe pikërisht e momenti i solidaritetit për të cilin faktikisht në këto ditë të vështira ku jo vetëm vendi jonë, po globi po përjeton probleme të ndryshme, jo vetëm shëndetësore, por edhe financiare, jam i mendimit që ka qenë më tepër i domosdoshëm dhe më i përjetuar se kur nga të gjithë besimtarët të cilët e kanë kryer. Pra, solidariteti është simbolika e kurbanit. Është, ka qenë e vështirë ndoshta në këtë situatë ku duhet të shmangen edhe kontaktet fizike qoftë me të afërmit, duhet të ruajtur një lloj distancimi social që të kryhej ky lloj riti. Unë e përmenda dhe mësipër, situata na ka diktuar një kremtim apo një përjetim Bajrami tepër të vështirë. Duke filluar jo vetëm në pjesën e kurbanit apo vizitave të ndërsjellta, atyre ritualeve të tjera, duke filluar nga falja në mëngjes në për xhami ku unë bashkë me kryetarin e komunitetit musliman të Shqipërisë, edhe me përfaqësuesit të tarikateve të vendit tonë edhe xhamatin, ishim kryesisht në xhamin e pazarit, ku bë edhe falja, ku ishte edhe qendra e kremtimit, nëse do të quhet në këtë formë, dhe nga ku aty kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë, Haxhi Bujar Spahiu, përcolli edhe mesazhin e tij. Ishte tepër e vështirë të veshur, të distancuar nga njëri tjetri. Brenda xhamis nuk ishte më tepër se diku 20 ca persona, ndërkohë që kapaciteti i kësaj xhamie i arrinte mbi 100 persona, me mask, pra edhe në një orar apo një minutash tepër të shkurtuar, pra e bëri vetëm thjesht që ne të bëjmë vetëm ato ritualet kryesore të këtij të kësaj feste dhe pastaj të shpërndami. Jeni kufizuar në kohën e kryerjes së ritualit? Absolutisht. Ne është një kohë më e shkurtër. Sa është koha që ne kryesisht në ritualin dhe si kush është kufizuar? Në kremtimet normale që kemi bërë në shesh, organizimi, aktiviteti i gjithë nga fillimi deri në fund ka qenë rreth mbi 45 minuta. Ndërsa sot organizimi filloi rreth orës 6:16 minuta, 17 minuta dhe ka mbaruar rreth orës 6:38, 6:39 minuta. Pra një minutash tepër i shkurtër që vetëm thjesht të bënim ato ritualet kryesore, të jepim mesazhe dhe më pas njerëzit të shpërndashin në shtëpi. Sa i përket mesazhit, sa i rëndësishëm është për të gjithë besimtarët musliman dhe gjithë qytetarët në tërësi, sepse Shqipëria njihet për tolerancën fetare? Faktikisht, vendi jonë njihet si një vend me tolerancë, me një bashkëtesë të mrekullueshme. Dhe po ashtu këto bajrame ne i kemi parë dhe si momente reflektimi, momente ku mund të jepen mesazhe, jo vetëm në momente të vështira, si që po kalon vendi jon, qoftë nga ana shëndetësore, po ashtu dhe nga ana politike, por edhe në situatët të tjera, dhe ne i kemi parë si situata, apo si momente të vëlishme për t'i dhënë një mesazh edhe këtyre situatave, sepse njerëzit sot më tepër se kur ka nevoj për një shpres, ka nevoj për një solidaritet, ka nevoj për një bashkëpunim të mirëfilt për t'i dalë në fund të këtyre sfidave të cilat ne po kalojmë. Edhe sot ne e pamë që realisht mesazhet
që dëshironim që të jepim sot, dëshironim që të preknim aty ku ishin më të rëndësishme, munduam që ti në ato pak minuta të jepim ato mesajet të rëndësishme dhe pa tjetër, sot njerëzit në këtë kohë të vështirë, mesajet të cilat jepim nga qoftë nga krerët fetar apo nga ligjëratët e ndryshme, janë tepër të rëndësishme. Keni marrë urime besoje edhe nga krerët e komuniteteve të tjera fetare në Shqipëri? Në vazhdimësi të atyre kufizimeve, ne sot pezulluam edhe pritjen zyrtare, të cilën ne bëjmë çdo bajram në selinë kryesore të Komunitetit Bisimon Shqipëris, ku duke filluar nga krerë të institucioneve të ndryshme, apo përfajsues, klerë, besimtarë të besimeve të ndryshme, vinin edhe ndani me ne gëzimin e bajramit. Por, kjo për arsye të situatës u pezullua dhe ka patur mesaje, ka patur urime në distancë nga përfajsues të institucioneve përkatëse, po ashtu edhe përfajsues klerë, përfajsues të besimeve të tjera, po ashtu edhe nga besimtarë të ndryshëm të cilët kanë shprehur mesajet dhe urimet të tyre drejtuar kryetarit të Komunitetit Musliman Shqipëris dhe besimtarve më gjërë. Si funksionojnë xhamit kryesisht në kryeqytet gjatë kësaj periudhës pandemis? Ju thatë që i keni pasur të kufizuara lëvizje dhe të kontroluara të gjitha ato rritet që kryen në xhami nga besimtarët. Në vim, keni një plan masash, një njoftim për të bërë për besimtarë se si do të zhvillohen ceremonitë fetare? Tashmë ne jemi në momentin ku kemi pezulluar të gjitha aktivitetet përveç se falet, të cilat janë obligative dhe pa ato nuk do të kishte kuptim qëndrimi i hapjes në xhamie. Përveç tyre, të gjitha aktivitetet e tjera janë të pezulluara dhe në lidhje me aktivitetet e faljes, ne u kemi bërë të ditur në komunikimet të drejtë për drejtë edhe me drejtuesit, pra imamët e xhamive, u kemi dhënë një protokoll të qartë, të cilin duhet të ndjekin të gjithë besimtarët për sa i përket distancimit apo në ambientet e brendshme përdorimi i maskës dhe personat të cilët kanë patur shqetësime shëndetësore të mos jenë të pranishëm në xhami, po ashtu është një numër tepër i reduktuar i frekuentuesve të xhamisë, sepse tashmë njerëzit besimtarët kanë pjesën e frikës, sepse në shtëpi të gjithë ne kemi persona të moshuar, persona të cilët mund t'ja transmetojmë këtë virus dhe një pakujdesi e dikujt tjetër mund të jetë fatale jo vetëm për ne personalisht, por edhe për personat për familjarët tanë në shtëpi. Dhe në këtë kontekst ne i kemi dhënë orientimet të duhura besimtarëve dhe në ditët në vazhdim uroj që situata të jetë drejt përmirësimit ashtu siç sot na erdhi një lajm shpresë, një numër më i reduktuar, më i ulët i të prekurve dhe atyre që kanë humbur jetën. Shpresoj të vazhdojë në këtë mënyrë. Nëse do të kemi një përkeqësim, gjë që s'do ta uroja kurrë dhe do të dëshiroja që të mos tashinim kurrë tashmë në vendin ton, patjetër që do të shikohet situata dhe do të shohim pastaj edhe masat të cilat duhen përshkallëzuar apo mund të shkojmë edhe drejt pezullimit siç e bëmë në radhën e kaluar. Nështë ato duhet kohë derisa t'i kthehemi normalitetit. Kjo lloj situate e vështirë ka shkaktuar tek njerëzit edhe një gjendje të rënduar disi psikologjike. Sa i ka afruar njerëzit me Zotin dhe sa të vështirë kanë pasur të kryojnë këtë komunikimin, sepse objektet fetare janë ato që bëjnë atë lidhjen më së shumti shpirtërore me besimin? Faktikisht në fillim të situatës, një pjesë e njerëzve, një pjesë edhe e besimtarve gjithashtu ishin konfuz përsa i përket ekzistencës së virusit apo situatës të bërë në një farë mënyrë që është vetëm thjesht një situatë mediatike dhe nuk ka asë gjë për të shqetësuar. Dhe ne vazhdimisht kemi qenë në komunikim me besimtarët në mënyrë të drejtë për drejtë që jeta është e shenjtë, është përpara çdo gjëje tjetër, përpara besimit apo përpara të gjitha aktiviteteve të tjera të jetës. Për këtë arsye, ne kemi bërë të mundur që të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me besimtarët dhe gjithmonë u kemi dhënë orientimet e sakta në mënyrë që ata t'i marrin të gjitha këtë situatë, t'i marrin masat në mënyrë serioze dhe të kemi një jetë tashmë të organizuar në pikërisht në formën që duhet për të parandaluar për hapjen.
Dhe pa tjetër që ka patur një afrimitet me besimtarët, sepse kur besimtari përballet me një sprovë, përballet me një vështirësi, kjo bën që ai të afrohet akoma më tepër me besimin, të ketë akoma më tepër nevojë për një mbështetje morale nga besimtarët e tjerë. Dhe në këtë kontekst kemi parë që realisht kjo situatë e ka rritur akoma më tepër solidaritetin, e ka rritur akoma më tepër harmoninë midis besimtarëve, ku më lejoni që të përmend vetëm situata ku në momentin që ne patëm një pezullim, nëse do ta quajmë në këtë mënyrë, të mbylljes të karantinimit të vendit ton, një pjesë e mirë e besimtarëve që tashmë e kishin të pamundur që të arrinin të përfitonin të ardhurat për të patur një jetë normale, shumë besimtarë kanë qenë solidarë dhe kanë ardhur në ndihmë në forma të ndryshme, duke i ndihmuar këta besimtarë vetëm në muajin e Ramazanit, edhe meqense ato tryezat e gjëra të iftareve mungonin. Ne i transformuam ato në iftare katerin ku i dërgoheshe në përshtëpi të moshuarve, personave që i kishin pamundur të dilin, dhe në këtë formë solidariteti ishte ai i cili prevalonte mbi çdo gjë tjetër. Pra, gjetë forma e përshtatshme për ta dhënë sërish ndihmën. Ka qenë një situatë e vështirë në të gjithë dhe është një situatë e vështirë në të gjithë botën, edhe këtë vit që po zhvillohet pelegrinazhi e haxhit, ka pasur shumë pak pelegrin, një numër të tetë kufizuar, nga 1 deri në 10 mijë që e kanë vizituar Mekën. Çfarë do të thotë kjo për besimtarët, për ata cilët e kanë planifikuar me kohë këtë udhëtim dhe nuk kanë mundur ta kryejnë? Faktikisht, unë që nga 2012 jam edhe brenda grupit të organizimit të pelegrinazhit apo të haxhit, të haxhilerëve që bëhet nga Shqipëria, dhe kam kaq vite që po thuaj çdo vit shoqëroj haxhit, pra pelegrinët nga Shqipëria. Realisht kjo është një situatë tepër e trishtuar, teksa është atë ambient ku nuk mungon të asnjëherë numri i madh i besimtarëve të pranishëm. Teksa ashtu të boshatisur totalisht, është një situatë tepër e trishtuar. Dhe kjo vë në vëmendje edhe një herë jo vetëm të besimtarëve, por edhe të njerëzve situatën e vështirë për nëpër të cilën ne po kalojmë. Dhe vendos edhe një herë në qendër të vëmendjes sonë seriozitetin me të cilën ne duhet të angazhohemi për të kaluar këtë situatë. Ne jemi mësuar, unë jam mësuar që 400 apo 500 haxhilerët që iknin nga Shqipëria çdo vit dhe kryenin haxhin, e mësuar që ta kryenim këtë ritual brenda miliona njerëzve. Ndërsa si vjet, numri i personave që bëjnë pelegrinazhin, pra bëjnë haxhin, nuk i kalon të prapërsisht 10.000. Nga Shqipëria ka pasur këtë vit që kanë udhëtuar, apo ka qenë ne pa mundur? Jo, si vjet pelegrinazhi, po haxhi ka qenë i pezulluar për të gjithë personat që ishin jashtë Arabisë Saudite. Ka patur disa shqiptarë të cilët janë rezident në Arabinë Saudite, të cilët për momentin po vazhdojnë të kryen haxhin atje, po një numër shumë i kufizuar, pra me aq sa informacione kam unë, janë 4 apo 5 persona, të cilët janë brenda këtyre 10.000 persona. Po shihet me seriozitet rrezikshmëria nga virusi tani më, qoftë edhe tek besimtarët, sepse u shprehet që në fillim ka pasur pak mosbesim lidhur me atë se çka është ky virus, ndoshta mund të ishte më shumë mediatik. Tani si e shohin? Unë e përmenda, siç e theksuat edhe ju, ka patur një lloj ezitimi, ndonë se kjo mund të jetë diçka vetëm mediatike, por sot shohim një seriozitet tepër të theksuar tek besimtarët, dhe sot besimtarët, gjithmonë e përmend edhe këtë, dua ta theksoj, përtej neglizhencave individuale, që kudo këto mund të ndodhin, kemi në masivitet, pra në përgjithësi, kemi një seriozitet të theksuar të besimtarëve për të marrë masat në parandalimin e COVID-19, sepse tashmë kemi të afërm, kemi pjestar të familjes, të cilët janë të infektuar, dhe unë personalisht kam 2-3 persona që i njohë nga afër, të cilët e kanë humbur faktikisht edhe betejen me këtë sëmundje, dhe realisht të vjen për, është një keqardhje, por se kjo të bënë që të ndjesh akoma më tepër për përgjegjësinë për të marrë masat në parandalimin e COVID-19. Cili është mesazhi që do doni të përcillni sot për besimtarët musliman, për festën e Kurban Bajramit, por edhe për ta tejkaluar në një farë mënyrë më me lehtësi gjithë këtë situatë që ne po kalojmë? Mesazhi im, jo vetëm për besimtarët musliman, por për të gjithë bashkëmbasit ton, është që uroj që ky bajram të sjellë vetëm mirësi, begati, shëndet për vendin ton,
dhe nga ana tjetër ftoj jo vetëm besimtarë, por të gjithë njerëzit që të gjejmë fuqinë pikërisht në këto ditë të begata, në këto festa, të gjejmë fuqinë për të përballur, për të bashkëpunuar në kalimin e këtyre situatave të vështira që vendi jonë po kalon. Dhe besoj së bashku mund t'ja dalim në fund, ashtu si që kemi dalë edhe sfidave të tjera, problematikat ndryshme që ka kaluar ky vendi jonë i brisht, uroj që do t'ja kalojmë dhe do t'ja dalim me sukses edhe ndaj këtyre sprovave. Faleminderit, shpresojmë bashkojmë edhe unë me urimin tuaj. Faleminderit edhe njëherë për intervistën.